Doni që jeni një shtëpi ëndrash në hanin e gështenjave në Pogradec me këtë pamje spektakolare të liqenit. Shifeni se sa e bukur është për një familje. Është pjesa e parë e oborrit, sapo kanë filluar ta rregullojnë. Këtu është këndi i verandës që ti mund të rrish duke parë të gjithë zonën rreth e rrotull. Pogradecin, Strugën, Ohrin, tre qytete me një pamje. Shife si mund t'i shohësh të tre qytetet. Veranda ka një vend dhe andej për të qëndruar. Tani këtu është pjesa e ndenjes. Kjo është dhoma e ndenjes me një mini kuzhinë me pjesën fantastike për të lëkundur, sidomos fëmijët. Sa e bukur është. Ka sobën aty që mund të ndizet. Ndërkohë ka sipër dhomën e gjumit, poshtë është dhoma e fëmijëve, po e tregoj edhe dhomën e gjumit sepse e ka pamjen shumë bukur. Kjo është dhoma e gjumit sipër, pra në katin e sipër me një pamje të mrekullueshme. Sa e bukur është e gjitha. Ndërkohë do ju nxjerr në një pjesë që do ju duket akoma më spektakël. Kjo është kuzhina vogël, dhoma e fëmijëve, Banja. Edhe banja ishte shumë e bukur dhe shifeni tani ku del. Në verandën e mbrapme me këtë pamje spektakolare dhe me gjithë pyllin rrotull. Hani Gështenjave Pogradec. Ja ty se këtu.